Që ky gjan më ka pështu jetë, që për të kallzoj, më diqen krejt. Meta, viç une me këto e në kombi tu shëtit, ja lash 3000 euro në ato, më në në kombi, me kusht për ma këqyrë qenin sot të zohë. E kum lidhë për mas, jam shku të ura, pe këqyrë 200 metra poshtë. Qysh e kanë zërë kë kryt, e ka ngo ma kanë zitë për pantëllve. Pisko ma i ka shku në kup qilës, me ko si s'ko kur gjo me hongër, për të më dek qeni uni. Kisha thonë, hiq ma bre një duar, në të njëhet. Pasha ata fëmijë si më kanë dek, pasha eshnat e tyne, pa hjek duarën, s'kisha menu 2 minuta, e veç me një me ja pështu jetën. Ma hongë drejt jetën të, kur më qoftë. Te unë e qetë s'kan nalu me kur gjo. Vjen kauç te unë, vjen flen te unë. Amaneti fundit, fjala e fundit, Bob, një mëj u qenesh në Kosovë në ziri pi therrav, e ka kthy kryt për nënës vet me thonë diçka. Në qatë moment djali u met pa shpirt, pasha emnin e Zotit, pasha ata fëmijë si më kanë deku, unë jau çoj bukën, vish me s'te hupin qenë. 3 muj ditë jam kon vish me këto në Amerikë. Ka bu vaki kum, ka qika, i që më orë që tash në shep, o pula tu zi për ta. Op, ka qikën e kum qu në goj, një klyshi si kum qitë, s'ka hongë, e kum nxjerr pe gjuhe. S'po du me hongër mishin, ma hongë dreqin bak me hongsha. U po du me ja qitë që ti mishin me hongë. Hajde Bobi, hajde Bobi, jetë jam une. Hajde be Bobi be. Na se kjo burek han. Kësaj duhet me qitë burek. Hajde Bobi. Me ditë si thujnë krejt qetura atu në qatë ditë ma morë Zoti shpirtin, veç ata në të rrënujnë. Që? Më shkujtoj që jam blej me lëgë. Po shi ho, vete ho, vetë, ja që. Bobi ty të ka djallë. Miqtë e mi dashur, përshëndetje prej meje Lauretës. Na sot terrenin e kemi në fshatin Qabiq të komunës së Klinës. Këtu kemi ardhur me taku një burrë i cili ka një histori që nuk besoj që e keni dëgju ndonjëherë. Ai ka me na tregu se si e ka shpëtu qeni i tij prej vetëvrasjes, ai jeton i vetëm, e ka humb krejt familjen e tij, edhe sot kujdeset për qen dhe mace. E ka një dashni të jashtëzakonshme për kafshët në përgjithësi, edhe kena me shku me bisedu me Ramadan Krasniqin, ai ka me na tregu pak ma shumë historinë e tij, edhe na ndiqni. Baca Dan, e lodh! Si je, a je mirë? Mirë që shini. Qysh po kalon? Mirë që shini. Mirë që shtë edhe na me punë. Ani, ani. Qa i ki punë ti nderum? Mirë. Gjatë me mace me. Me maca e me qenë. Se me këto e kom mas të shuqe, se i ka vish tri komë. Ja kanë hjek një e kom gjetë e vëcër, e ja kanë hjek një në Tërstenik, në klinik, e tash dashnin e kom mas shumë të në ta, se ka boll, muc, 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 hajde kish, kish, muc, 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 boll kom 18 mosa e 18 qenë, po dashninën e kom, hajde kom, hajde, hajde kom, hajde, hajde pak, hajde pak. Baca Dan, qysh ka fillu kjo dashnia? Dashnia në qenë e kom pas gjithë në plluma, bili ja kom lonë të rëgigim muj Krasniqit për plluma, tani ju kënë metë, aj me plluma dej si u me dëshmuar, po unë pej fillimit, e kur më ka dek djali më 13 vjeç, në spital e kum pas në Austri, e ka pas një bubis t'vogël, ma t'vogël se moca. E në krevet spitalit, më tha baba me ke qitë qenit. A me ke qitë Fifit, Fifi ka pas e më tha shpumëre. E tha, qitë mi tha se t'i dhonë poret e fëmijëve s'ka i marrun, e nxirri që ata qenë në për Kosovë, bre bobë, tha në për thera shokët e Fifit janë. E ka kthy kryt mi thonë nënës vetë diçka e ca t'ju dek. E fjallët e ti, metën, me nxjerr qenë, pe thera, moca, edhe i të bëj që tu, e vinë holki, i morrin dikush, halo dinor kush për ta s'ka dhonë, Me injeksione, me operacione, veterinori njoftën, operatori mirë, hirurgi mirë, veterinor, Arsim Goshi i Turicjevcit, ai i bon operacion, ai i vaksinon, badihava, fol, edhe i këqyrë, Mos me kon Arsim Goshi, Klina, Vojniki, Turiqefsi, Açareva, Ymiri, Skeneraj ish mush, ja 80% ma shumë kish pas klysh mos me kon ai, mi bon operacion, me na nimu. Edhe i faleminderoj për ushqim, Na don, Elkusi, Sadri Supaj, Sora si mjeke, Suzi me tonë kompani tij, edhe Aferdita, qëta persona me kompanitë Hollandisë, organizimin e bojnë për he, për klysh, për qentë Kosovës, për qësi Ju faleminderoj shumë asaj, asaj shoqnie si na nimujnë, e qentë une ku t'i shoh, 18 pika i kom si u qes qene Pejë, Klinoci, Shtaricë, Vojnik, Çabiq, Ujmirë, Kijev, Cerovik, e dej ngat Malishevës u shkoj me qëtë kombi si e kom, E mushi me thasë të bukës, ka 2 euro furrat me dhonë, faleminderit edhe pej furrau, furra Evropës, Evropa në qëtu në Kijev, ma shumti, m'jep bukë ka 2 euro ma mush thesin mirë, edhe bureka për qëta, për qëta voglusha qëtu m'jep bogre, moca që si. Baca Dan, unë e di që ti e ki një histori shumë të dhembshme, ti Jeton i vetëm edhe fat. I vetëm, s'kom unë. Qysh është historia jote, baca? Historia jeme, unë jam i ikt në Austri, unë jam kin fëmijë i adaptu në Austri. E atje jetoj në Austri, pej në 69, në 68 jam ik, 69, deri sot, nënshtetës i Austrisë jam, po Kosovën nuk muj e hjeki Venin tem, mulin tem, thirret. Pej zemre, se në zemër tem, është populli i Kosovës edhe Kosova. E jam, kur më vdiqën fëmija bon incident, meta me djalë vogël, edhe djali vogël më vdiq, Se 17 vjetë, meta veç me gru, gruja më vdiq që 4 vjetë, e kom atje banesë e krejt, por në Austri nuk shoh qen n'rrugë, në Austri secili ka qenin e vet, e mon me çip, është i regjistrum, nuk guxon me lon n'rrugë, me lon n'rrugë, e ka çipin e lexojnë, vinë te shpia ta binë. E kur erdha këtu, qato fjalët e djalit, si jau përmena, më ranë nërmen, shisha qenë me thomë që, kom një me, thomë, me kom të thyne, du me shku me morë me pru këtu dimnin dhe të kalon te unë. Me mu, se unë jam njeri vetëm. E më ranë fjalët e qatij djali. Djali ka qenë i smur me leukemi. Me leukemi. Edhe e ka pas një qen të vogël. Qen, e pat një qen të vogël, e më tha babë, një më ju qene shokëve të fifit. Amaneti fundit. Amaneti fundit, fjala e fundit, babë një më ju qene shokëve të fifit në Kosovë nxirri pi therrau. Edhe e ka kryt, e ka kthy kryt prej nënës vet me thonë diçka. Në qatë moment djali u met pa shpirt, edhe pej asoj dite, ka bu vaki natën një të natës, ka ra shi, ju marrë pej peje, i kum po kudrën në rrugë, ish dalë, qentë në therra, në qatë shi i kum hup bilisyzat aty, tani gjeta e kapuqin e krejt, edhe i kum nxerrë në qatë shi i kum pru qitu në qëtë hallë, qëtë pleme, edhe i kum rrit, Arsim Goshi Turiqefcit i ka bu veterinori, i ka bu operacion kur ju rrit, e ka bu kudrën operacion kur u rrit, edhe i ka dhonë nëpër do venat mirë, ja u ka gjetë kush i ka lypë, e pe, ja qashtu për ditë, që këto e kum gjetë, Këto e kom qetë të më falsh visë, visë, visë. Mos tani se mos. Ja, më dhimet. Ej, ej! Se, ja, e, e kom morë si frik e penjek. Mu po më duket edhe interesant për shkak se macet edhe qentë po flenë bashkë, bashkë flenë, me... bashkë flenë, i mësoj qatë ditë si i bi, lenë, bashkë me qenë, mes më hongër, me dhe shoqëshujnë. Interesant është si shtonza pe mësuhet me nej bashkë me dhe shoqëshujnë. Po na, për një kilë bukë, pe gjujna një qenë, një qenë si ja run shpinë gjithë natën ai kërrhat, e a, qenin e kalon jashtë, e ka lidhë, me lehë me ru ato, pja run baktin e dhenve, kur pe plaket s'pe mund qaj qenë me hongër mo, qysh duhet e me ru mo, qysh duhet e me le mo, qysh duhet pe qesin midis rruge, një autostrade, për me myt kerri sa ma shpejt. E qasi qenë që jom të pru, që që tash... Që i gjenë për rrugës dhe i E, që 4-5 janë, si i ka bon arsimi operacion, operacion e ju ndoli, kum që sikur që ta si po dulën më shëtit pak, tani vinë, e shumë për një kilë buk kisha apelu që të në shqiptarëve tonë, popullit tonë. Po. Si na kujtojmë si jem populli ma i miri n'botë, edhe unë kum kujtu, po kur u ktheva sish ashtu. Se për një kilë buk nuk, nuk ja hup shpin, një shtonze, një qeni, si ja run aborrin, ja run baktin, ja run shpin gjithë natën. E për një kilë buk, një, një kilë, për një vek në buk, 250-300 gram sa i ka, 25 cent. e, se, për 25 cent, për një cigare e gjysë si të pin, pe hup, ja hup jetën një shtonze. Se edhe ajo ka shpirt sikur na. E, të unë e qetë s'kan nalu me kurgjo. Vjen kauç të unë, vjen flen të unë, këta sot janë klysh, ta sunë që që shumë, kur të rritën që, katër janë të dhonë, me tre në Prishtinë, një që këtu në Kijevë. Vini morrin edhe pak sa të thithin. Bac. I kisha apelu këti populli për zet zotit me s'po që buk, kush u ngat meje që tu sa muj me mrri me kombi, temin, me s'pos një oblec aty në qenë një kil buk, një javë t'ja qaj 20 kila buk, 20 vek në buk. Visne tu më telefoniran, ja qaj bukën, unë ja qaj bukën. S'bë lazëm me shku në komunën, këma ta, atje, atje, unë ja qaj bukën. Pasha emnin e Zotit, pasha ata fëmijë si më kanë deku keq me bo be një burrë, një moshkëll, në ata s'jom kurkushi, unë jau qoj bukën, unë jau qoj bukën, visme s'të hupin qenë, edhe në qoftë se s'ka ven për qatë qenë, m'ja qitë në pranverë, në të ma bje qenin, qyre ku i kom venin, për dhetë qenë aty e kom venin, ja ruj dhe këtejna në pranverë, visme s'të hupin. Se, s'ka për shumë me kom thy në qe, moca 250 euro më ka kushtu me rrugë, që ja, 150 euro të ka kushtu me një 150 euro më ka kushtu si e kanë hjek komën. Edhe rruga për ditë shka isha me po më dhim ke zemra, këto e kum gjetë në konë bërlogit e vëcër, që të që, që, ato e kum morë në Klinë, i thom galan, ajo bardhokan. Hajde ko bardhokan, hajde bobi, hajde bobi jëtë. E, shumë, që me tri komë është këtas. E, ju kisha lut edhe për vakcinim. Kishim bu diçka me Arsim Goshin, u shumë njeri human, ju jep Kur t'i sheh kokrrat krejt kokrrat për parazite mi jep m'ja u dhon qenve të rrugës pa pare. Arsim ja jep atij i nimon edhe Elkosi, na i faleminderojmë Sadri Sopaj, shumë Elkosit, Suzit, Bravo i qoftë fillimisht. Bravo ju qoftë atyne, Suzit, Sores Mjekes, Aferditës, Sadri Sopaj, jonë tu na nimu, mes me kon nihmja e tyne, e Sadri Sopaj, kompanisë tyne, mhm. Elkosit, na sot kishim pos qenë coft nëpër rrugë, por ja 20% ma shumë. Shumë, shumë, shumë ju faleminderoj. Baci Dan tha, hajde me spac. He, për moca, se kisha do moca të vogla s'hangshin, hajde ju më shku më ka dhonë. Tani, Arsim Goshi i vaksinon, me moca mi ka vaksinu, me klysh mi, mi ka vaksinu, vjen i vaksinon, i bon 40 km, 50 anej e knej, vjen mi vaksinon, As një cent nuk e ka marrë. Njeri human. Bravo i qoftë. Bravo i qoftë Arsim, Arsim, shumë respekt për ta, se nërysht s'kisha mujt, e unë e buk, e këtu ju blej qenve të rrugës, s'ka ditë pasha emnin e Zotit, 6, 7 thasë i marr, se unë i faleminderoj Zotit edhe shnetin si e kom, se i kom kapërcy 80, Se muj me ble e kom penzinë hala të mirë. Se e kom penzinë e mirë, muj me ju ble. Më the diçka më herët që met pak në kry. Tha këshyre që të kjesë, tha. Po, ha? Edhe çka ki këtu, do me thonë për veti? Për veti, për veti e pota që, që, nal, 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 jo, jo, që, Për veti kom qëtu, qëto, edhe qëto supa. Tomli, kosi, këtu vyshëll, krejt, i kom për ta. Hajde, Bobi, hajde merre një Bobi, se ti kam merak. E, ja hiq. Kysh, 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 kysh. Hajde ko. Muc, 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 muc. O dhe ti. Ti e din nga në atje qëtu merre. Ik tash. Hajde dhe ju, hajde. E din këta. Muti, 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 muti. Pasha emnin e Zotit. Me as 30%. Mo, Bobi. Qe mocat. Eh. Hajde, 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 Bobi. E, se unë mishin nuk e ha. Jom, muci, hajde kon, hajde kon, muc, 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 muc. Muc, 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 Bobi. Jo, nuk, s'kom marak. Muc, Bobi, hej. Ti, ti je kopil, Bobi, ti, ta të voglit janë kopila. Hajde kon, hajde ti, qëra jo pa kon. Hajde buba, hajde kon. Hej, bukuroshe. Hej, muci, muci, hajde këtu. Eh, e, kur me orë tonë duhet, e, qëtu janë të mija, qëtu janë të tyne, se për kanë qef me pi tomël, kos, ja më vetë gjuja që aty se, ha, mo babi me si ngocë. Bac, ka shumë dashni, ka shumë lidhje të fortë me tu. Galani, thonë borë, që kjo pa komë? Mm. Për ditë jam shku në Tërstenit, kam po vaqër, ku që kaq. Kum desht me kup. Zemra më ka kojtë për të se di si me bo me dekun, kjo të qofë. Kjo qofë. Në s'ka ma bobi, hajde bobi, hajde bobi. Me dekun e kjo qofë. Edhe kjo e kom më qarë, më qarë e kom qëta. Edhe që, qëta e kom më qarë edhe, edhe qëta. Bac ma tregove një histori më herët që për i më preke shumë, më the qaj qen ma ka pshtu jetën. Që ky qen ma ka pshtu jetën, që për të ka zej, më diqen krejt, metën edhe aj deki, aj tjetri qen, familje meta, viç une me këto e në kombi të shëtit, ja lash 3.000 euro në ato, më në në kombi, e shkrova u a droga që që thënë, për kombi, kush më merr që të qenë, kombin e kolla 3.000 euro, me kusht, kur të shkru në kombin, me shku te notori, me ma këqyrë qenin, sot të zohë. E kum lidhë për mas, jam shku te ura, pe këqyre 200 metra poshtë Grac Villa shkon ajo rrugë për Itali. Mo bre me si nguc. E kum kap qështu, këqyre poshtë, qysh e kanë zerë kë kryt. Mhm. Qysh e kanë zerë kryt, e ka ngo ma kanë zitë për pantollve. Piskoma i ka shku në Kupë t'Qillës, Hajde kon, hajde kon, hajde! Ti atu ngo ata tjerë, 7 a 8 janë hala. Edhe e kum kop, e kum, rri rahat, e kum kop, edhe jum ra në krevet, tu kojt, s'kum mujt me lo. Erdhi Bilis Dan, tha, një gjashta, a je budolla, se kish thonë gruja ti doli për diçka të me bonë, se s'po mund ma. A je budolla, tha që, hajde mas meje, shkum, në punkt benzinit ma dha një me ci një e ke shku të pi. Ca dit e ka hup dhomën shkë. Ja, dhomën e hup të ka. Pe pantolëve të një. E ka hup dhomën ca dit. Se kjo do me thotë S'um la, më, s'um la. Kur nuk më ka ko për pantolëve më nalë. E ca dit. E ka ndje edhe. E ka diçka. Edhe ma ka pështu e ky flen me mu qësë të altë. Mhm. Që ka emrin këtë? Bobi. E ka pasur djali, Bobi. Ju A është ky, do me thonë, Kjo e ke pas edhe një tjetër, po, ai më ka dek, ai po? këne, më ka dek. Buba, hajde ko! Hajde! Bacë është e jashtëzakonshme. Në vi, të më falë visi, hajde këtu. Hece, au shëtit e boll. Hin! Bena! E kjo e ka pasueshin, edhe ky e ka pasueshin, e me këto jum konë, tre muj ditë jum konë, vish me këto në Amerikë. Me bubin. Da, me bubin. Hajde mori ka! Bela! është e jashtëzakonshme mënyra që është ta ka pshtu jetën, do me thonë kë. Ma ka pshtu po prap, jetën. Mos, çka i kishe thonë njerëzve që një një periudhë t'jetës, Nihen dorëzum qashtu qysh je ni ti e ke hup krejt familjen. Unë A e keni mesazh për ata që unë është tu shku në menje ma e keqja bac? Unë i kisha thonë popullit tonë me marrë qenin, me marrë shklyshin, me lu fëminja. E si pe bohet 3-4 muj pe gjuj nuk pjo vynë mo për izzet zotit mëse merrni. Merrne këqyrë nëse për qeni është shumë, shumë, shumë i mirë për një familje, për një fëmi. Një fëmi si lun me qenë, E ka dhonë shkenca gjermone një fëmi si përdoret, e përdor klyshin, e përdor qenin, lun me to, 35% e ka zemrën ma të shnosh se ai si i thot baba i vet, qype me kom, qype me kom. Për qëta na shqiptorët, grekt, serbt, maqedont, bullgart, Malazez jem populli ma agresiv të Ballkanit se tjerët populli në perëndim. Se bo, vetë e bo fëmin tonë agresiv. Mëshoj, qybe, qybe. Një fëmi si lun me qen, ai, ajo rren, jo kimja, jo kjo, jo kjo, me konë gjermon të ishin krejt. Nimoni shtonzve, nimoni shtonzve, Se nuk të kushton kurgjo. Një unë duket si të... 25 cent ja merr një bukë. Hajde këta s'pe hanë kanë bukë. Për bje... Sonë të mitë. Se kom mundësin, aj se... Se ka mundësin, nashta me shku mi morë mish e gullosha, po une s'kom kërkonin, në vend të fëmijëve, në vend cigores, në vend alkoholit, në vend kafes, në vend çajit rusit, si se përdori, e përdori për qëta. Bac, çka han ti për veti, krejt rruga jote të shkon? Une ha për veti që tash ta boj sillën gati dalë që aty, e kom shpinat, nenza, labod, Kunguj, sen, boj. Shkoj blej sene të moçme, shka kena hongër moti. Unë i kum pos 113 kila, unë s'kum mujtë mu gërmuc. E unë e 82 vjetë që tash, boj 100 herë qështu, se nuk e ha, he, vish. Ka bu vaki, kum, ka qika, që më orë që tash në shep, o pula tu zi për ta. Op, ka qikën e kum qu në gojë, u, një klyshi si kum qitë, s'ka hongë, e kum nxjerr prej goje. Unë e kom qef me hongër që kjo mos, unë muj me hongër, nashta më përvje era hudër, unë muj me hongër buke hudër, buke kryp, kënoqna, kep, sallat, Hudër, patlixhon, kastravecin s'e han, as patlixhonin s'e han, as sallatën s'e han, e ha unë. A po më kupton? Shka s'e han ky, e ha unë. Ky s'ha sallatë, unë e ha. Ky s'ha hudër, unë e ha. Ky s'ha kjep, unë e ha. A po më kupton? Ti e the shumë, shumë nuk ha mish. Ju. Se e hajnë macat. Edhe qentë. Kështu që qa, sa e ha unë mishin ja qenë Ja, ja se senit. S'po du me hongër mishin, ma hongër dreqin bak me hongsha. E qenit tem. U po du me ja qitë që ti mishin në hongër. Po du me që, ai që shkëm e ka... E pse, o, ky sallatë, s'han unë kom qenë sallatë. Ky shpinat nuk po don, e do marrun, se i ka hekër, shneshu për mu shpinati. Spanaca, që shpithujnë. Po, po, spinat, po. E, për një kilë bukë, për ha që janë i bukë, ato e kum lidhë, se për mi që klysht, lidhë. Për, për një kilë bukë, për qujnë, Ja, nuk o, edhe një fjalë ku një ditë këtu kujtu, nuk o çudë si jem na qështu, se kur e kum po nonën, edhe bobën ju kishin plak, i kishë qunë dëmaj, rënë me grunat, po më qështë se hupaj qenin. E unë e vorrin e nonës teme e du, sëd, me po gjallë. E nuk i qoj këto. Ishalla more Zot, Nuk ha une kur në nalt Unë jam budall njeri. Kum thonë me ko si s'ka kur gjo me hongër, për të më dek qeni uni. E jonë dy tre mjekë aty, kisha thonë pravua pe ha mishin e njerit. Kisha thonë hisma bre një duar, në të njëhet. Pasha ata fëmijë si më kanë dek, pasha eshnat e tyne, pa hjek duarën, s'kisha menu dy minuta, E veç me një me, me ja pështu jetën. Ma hongë drejt jetën të, kur më qoftë. Mës, mës, o zot autobusi më shkel, kur të mjesin, unë të mocat edhe qetë. Autobusi më shkel, në e në mytë. Pse me, unë që tash dalë, me shku në kafe me pi dy piva, nuk du, shkoj i marr me dy piva, një thes buk. Një thes buk, dhet buk, dhet qen i pështuva, dhet qen i pështuva. Po, bac, që tash... Ty që e ki ka shumë dashni, ka shumë vullnet, më kujdes për to. Ti je s'e di a ka njerëz sikur ti, për Kosovë nuk besoj që ka. Se me qimë sa hone e morëm, i lonë të bujnë shka dojnë, s'pe muj vetën kejt me, me, me hydis. S'pe muj, jom të hydis ka dole që të shpi, jom të hydis aty venin që duhet, këtu venin kum jau maru mirë, ja u shtroj krejt, ja u maroj një qesë me qëtu, me pik ujtë pik pik edhe në më gjithë në i Ja u mushi, dy tre bure me he, edhe ja u lënë pik pik ujt, në hijen edhe në deksha, dekë në të më gjojnë, kanë me rënu. Një javë dhe dhe të më gjojnë mu dekë, bile më së të më qofin qetë. E mas, zdi, qysh, Që e, për shembull, kërkun nalim s'kan, shka të dojnë, bujnë, gjuhen, krevet, gjuhen, shka të dojnë, bujnë. Që mrena kaj stiroporin me dhe kom, s'di kush e thëmë, që ti më, e, me se që shtogën, më unë të minja. As, që, Bolle ka rre zoti, që që shflajnë. Edhe a këtë... A, nëzani besë dhe zoti, dy herë notën jum qu. Dy herë notën jum qu të ju qitë, që tu që ty ne. Bo, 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 jo, bë të ka ka që ku dole kom ta, që ta kom djallë, që kom djallë, pa besë në një. Kjo dole kom pa besë në një. O, doli, edhe këta, shka një bobi atje. Dy herë, notën cuhna, ju qes, ja u mushi qështu, e kanë thy, muca atje, se s'muj, shumë i du, shumë i du, shumë i du. Valda si më kalu edhe djali amanet, edhe veti ku më djesh gjithë. Se më fjallën e mëra ma la babë që t'ju bërë klyshve se pim në Kosovë në zirri. Se kësaj vogël, klyshtikin tjertë. Këta, ja, se i ku mësu, si u le, unë të ta. Mhm. Si u le, Në banjë e kom pa çu. Ja shtrova në tepi, i thash gus, bërë, po, bobi, po. Dhe këtina u rritën me, u rritën të në dilshin jashtë, atin, bërë nevojën, e pruna këtu në koshtë, jo bobi s'ta mel djalin tonë, qyre ku ki djalin tonë, që që shulli e pa bjeshtë. E... Basti i jashtëzakonshëm, bravo të qoftë që e ki që ka shumë dashni edhe s'di s'kom fjalë. S'di, unë s'po muj me nolë, po munohna unë zemrën me nolë. Me s'me mshtu, për s'po muj, nuk muj, badihava është, nuk muj.